Zonat kufitare të Shqipërisë me Greqinë, në Gjirokastër dhe në Saran njohën gjatë regjimit komunist një persekutim të egër me ekzekutime, burgosje politike dhe përndjekje të familjeve. Jorgo Masho nga Sofratika i Gjirokastës, ishi burgosur politik, thotë se vetëm në rrethin e Gjirokastës janë mbi 600 të burgosur politik dhe rreth 200 të pushkatuar me dhe pa gjyq, mes cilve 11 gra gjatë regjimit komunist. Vetëm në rrethin e Gjirokastës janë rreth 603 të burgosë politike janë dënuar, kurse në zonën e Drobullit janë gjithsej 274 të burgosur. Do me thënë thuaj se 1/3 e këtyre kanë qenë nga zona e Drobullit. Ajo që bie në sy nga hulumtimet më të fundit në dokumente është numri i lartë i grave të pushkatuara, thot për zërin e Amerikës Ardita Repishti nga autoriteti i dosjeve. Si pas listave të cilat ne zotrojmë në këtë moment, numri i tyre është të jetë i lartë, ka 20 gra të cilat ka humbë në jetën në burg, të cilat trupat e tyre nuk i kanë sot familjarët, dhe të pak të maftë të dy të tjera të cilat në dokumentet tona janë të dënuara, të ekzekutuara, shumë prej tyre minoritare, shumë prej tyre të cilësuara agjente dhe të pushkatuara me vendim gjyqi. Zonja Repishti thotë se nevojiten hulumtime të mëtejshme për fatin e tyre grave dhe familjeve të tyre. Të cilat janë objekti hulumtimeve të mëtejshme të autoritetit për të zbulu për te faktit çfarë ndodhi me gratë dënuara, me familjet e tyre të coptuara, me mënyrën se ata u përndoqën dhe si vazhduan të ndëshkoheshin nga regjimi komunist. Zonja Repishti thot më tej se periudha me egër e ndëshkimeve ka qenë në vitet e instalimit të pushtetit komunist. Sipas dokumenteve të cilat ne shohim, vitet e para kanë qenë shumë të ashpra, vitet e instalimit të pushtetit. Fatkeqësisht këto vite shoqërohen edhe në mungesë dokumentacioni, sepse shumë gjëra nuk i gjen në letër. Ndërsa Jorgo Masho thot se persekutimet më të mëdha në zonat kufitare në Dropull u vure në vitet 45-46. Një pjesë e fillimit të 45-46 që shteti kërkonte që të mblidhte Florin nga shtetas të ndryshëm nga minoritar, të cilët kanë qenë familje që kanë janë marrë me tregëti dhe kështu, edhe duke mos gjendur këto një dhe i kanë marrë, i kanë akuzuar, i kanë dhe një pjesë tjetër pastaj atyre që ishin në kufi, domethënë si bashkëpunëtorë të atyre njerëzve që aratiseshin ato vitet e para në 45-46. Shumë familje në zonat kufitare të Shqipërisë me Greqinë kanë emigruar pas përmbysjes regjimit komunist dhe nuk kanë mundur t'i kërkojnë eshtrat e familjarëve të tyre që u vranë apo humbën jetën në burgjet e komunizmit. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kolla.